Një ngjarje e rëndë është regjistruar këtë martë në qytetin e Shkodrës, një 51 vjeçar mbeti i vdekur në vend, pasi u qëdhua me armë zjarri në banesën e tij në lagjën Tom Kola. Viktima Petrit Vuksani, 51 vjeç, u qëdhua në rrethana të paqarta rreth orës 12:15. Viktima ishte vetëm në banesë në momentin e ekzekutimit, ndërsa autori i dyshuar, identifikuar si Lek Vuksani, ka mundur të largohet nga vendi i ngjarjes. Nga ana tjetër, me të marrë njoftimin, policia e Shkodrës mbërriti në vendin e ngjarjes dhe po vijon kontroll në terren për kapin e autorit dyshuar të ngjarjes, si dhe zbardhjen e rrethanave të kësaj ngjarje. Sipas burimit, 51 vjeçari ishte kthyer nga Anglia prej një muaji, ndërsa ende nuk dinë motivet e ngjarjes së rënd. Ngjarja ka ndodhur në një zonë banesa dhe biznese përreth, teksa kanë qenë banorët e zonës që kanë lajmëruar policinë pas të shtënë me armë.